nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me disa prej zhvillimeve kryesore. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë deklarohet optimist se në muajin qershor do të zgjidhet kryeprokurori i ri. Gent Ibrahimi u shpreh se në këtë muaj pritet të ngrihet edhe struktura e posaçme antikorrupsion. Në qershor, Shqipëria do të ketë prokurorin e ri të përgjithshëm, gjithashtu dhe prokurorinë e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Gent Ibrahimi, njoftoi se në mars hapet gara për kreun e ri të akuzës. Gara për prokurorin e përgjithshëm do të hapet datën 19 mars. Ligji na jep 3 muaj kohë për të përgatitur rregulloren dhe metodën e vlerësimit të kandidatëve. Të dyja do të ndodhin rreth qershorit, besoj. Sipas Ibrahimit, jo çdo gjë po ecën pozitivisht. Shfuqizimi i disa neneve nga gjykata kushtetuese të ligjit të vettingut dhe vonesa në ngritjen e Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë mund të bllokojnë punën. Për këtë, kreu i KLP-s bëri përgjegjëse politikën dhe parlamentin. Jemi jo në vështirësi, por jemi në pamundësi. Kreu me shkeljet disiplinore në ligjin për statusin e gjyqtarëve të magjistratëve është i shfuqizuar nga gjykata kushtetuese. Dhe Kuvendi i Shqipërisë duhet të miratojë amendamentet. Përndryshe, mos merrni mundimin të vini tek Këshilli i Lartë i Prokurorisë, kërkoni disiplinë për prokurorët. Është thjesht e pamundur për shkak të mungesës ligjit, dhe kjo është përgjegjësi e parlamentit e vonuar, dhe për shkak të mungesës së Inspektorit të Lartë të Drejtësisë. Një tjetër problematik për Këshillin e Lartë të Prokurorisë është mungesa e ambienteve të punës për administratën e këtij institucioni. 11 prokurorë kanë aplikuar për të qenë pjesë e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, e njohur ndryshe si SPA. Kandidatët janë kryesisht prokurorë të krimeve të rënda, por në listë nuk mungojnë edhe emra nga prokuroria e përgjithshme dhe ato të rrethave. Ndër kandidatët që kanë aplikuar është edhe Eugen Beçi, ish drejtues i krimeve të rënda. Në kohën kur ai drejtoi këtë prokurori, u zhvillua një ndër aksionet më të rëndësishme kundër trafikut dhe përpunimit të kokainës në vendin tonë. Kujtojmë që prokuroria speciale do të ketë në përbërje 15 prokurorë. Debati për ndryshimin e kufive mes Serbisë dhe Kosovës ka përfshirë presidentin Thaçi me ish-kryeministrin Sali Berisha. Ftesës për debat ky fundit i është përgjigjur se më mirë preferon të përballet me Vučić sesa me shërbëtorin e tij. Një ditë pas ftesës publike të Hashim Thaçit për një debat televiziv me ish-kryeministrin Berisha, ky i fundit i kthen përgjigje presidentit kosovar përse nuk mund të vihet përballë tij. Në një prononcim për gazetën Ekspres, Berisha thotë se më mirë preferon të dalë në debat me Vučićin sesa me shërbëtorin e tij. Po të jetë për debat përpara një argati shqipfolës albanofob dhe një padronit të tij në Beograd, për ballafaqim do të preferoja këtë të fundit. Në mbrojtje të Thaçit doli kryeministri Rama. Përmes Twitterit, ai renditi një sër akuzash për lidhje të paraardhësit të tij me Beogradin. Furnizoi me naftë tanket e kasapit të Beogradit, bëri thirrje për të refuzuar ambujen. Shpalli terrorist, marksist-leninist, luftëtarët e UÇK-s. Ibrahim Rugova zdenjoi të fliste më derisa vdiq. Sot e quan presidentin e Kosovës argat albanofob të Beogradit. Vesi del me shpirtin. Berisha e akuzon Thaçin se përmes idesë për korrigjim kufish bashkë me Vučićin po inskenojnë planin për ndarjen e Kosovës. Kryeministri i Kosovës duket i vendosur të mos e heqë taksën 100% për mallrat serbe, pavarësisht presionit të hapur amerikan dhe atij të Bashkimit Evropian. Sipas Haradinaj, taksa nuk është kundër interesave amerikane, por atyre ruse dhe serbe. Ne do ndjekim në këtë moment kronikën e përgatitur nga gazetarja Blerta Dalloshi. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj vazhdon të këmbgul në qëndrimin e tij se taksa nuk do të hiqet pa njohjen e Kosovës nga Serbia. Kreu i qeverisë foli edhe për marrëdhëniet në mes të Kosovës dhe SBA-s, ku tha se ata që po i përkthejnë vendimet e qeverisë së Kosovës kundër Amerikës e kanë gabim. Ata që po guten me i përkthyje veprime tona të sotme në prishje të marrëdhënieve me Amerikën, dikush tjetër që i sheh kesh me ta. Po tash po e dini këta që nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Kur rrinë përballë Rusisë, asnjë marrëdhënie me Amerikën s'kime e prish. Bashkëkryesuesi i delegacionit shtetëror në dialog Fatmir Limaj, duke folur për taksën, ka thënë se fillimisht duhet një marrëveshje gjithëpërfshirëse me Serbinë. Edhe do të ruajmë partneritetin, edhe do të shkojmë te marrëveshjes, edhe do të forcojmë vendin tonë, edhe Serbia, edhe Kosova besoj do të vinë te marrëveshja tyre finale.
ndërsa kryeparlamentari Kadri Veseli, që është edhe kryetari PDK-s, parti kjo që ka fituar zgjedhjet e fundit, sot nuk ka preferuar të flasë për taksën, duke thënë se së shpejti do të dalin me një konferencë për media bashkë me Haradinajn pikërisht për këtë çështje. Një ditë më parë, ambasadori amerikan kërkoi pezullimin e taksës në takimin që pati me presidenti Thaçi dhe kryeministrin Haradinaj, ndërsa presidenti Thaçi u shpreh se Kosova nuk merr asnjë vendim pa konsultim të ngushtë me Amerikën. Për TV Klan, Blerta Dalloshi, Berisha, Prishtinë. Senati Akademik i Universitetit të Tiranës ka vendosur pas një vot kundër lirimin e menjëhershëm të ambienteve të Fakultetit të Drejtësisë në mënyrë që studentët të nisin pa vonuar procesin mësimor, por ende nuk është përcaktuar se si do të zbatohet ky vendim. Ambientet e Fakultetit të Drejtësisë duhet të lirohen nga studentët e ngujuar, të cilët i mbajnë të bllokuar duke mos lejuar zhvillimin e procesit mësimor të rregullt për shumicën e studentëve, të cilët janë zhvendosur tek ambientet e gjimnazit Petronini Luarasi. Ka qenë ky vendimi i cili është marrë në mbledhjen e Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës të zhvilluar rreth orës 11 së premtes. Kërkesa u bë nga dekani i Fakultetit të Drejtësisë, zoti Artan Hoxha, i cili mbas mbledhjes tha se ambientet e fakultetit duhet të lirohen për të vijuar normalisht zhvillimi i procesit mësimor. Senati vlerësoi që t'i drejtohet studentëve që janë në ambientet e fakultetit, t'u bëj thirrje atyre që të bëjnë të mundur që programi mësimor në fakultetin tonë të zhvillohet në ambientet e fakultetit. Por nga kjo mbledhje nuk është përcaktuar se cila do të jetë forma e ndërhyrjes, nëse zoti Mynir Koni do të kërkojë ndërhyrjen e forcave të rendit për të liruar ambientet e Fakultetit të Drejtësisë, apo nëse studentët do të bien dakord që këto ambiente të lirohen. A do ndërhyret për të liruar ambientet e Fakultetit të Drejtësisë? Mirupafsh. Senati i Universitetit të Tiranës i është bashkuar përmes vendimarrjes së sotme shumicës dërmuese të studentëve që duan të zhvillojnë mësim. Ligji për arsimin e lartë në nenin 5 të tij autorizon titullarin e rektoratit që të ndërhyjë për të liruar ambientet e fakultetit dhe për të mundësuar zhvillimin e rregullt të procesit mësimor. Është mbyllur pa rezultat takimi që ka patur një përfaqësi pedagogësh me ministren e arsimit Besa Shahinin. Pedagogët do të presin takimin e të gjitha asambleve për të dalë me një vendim. Pasditën e së premtes, pedagogët e Fakultetit të Shkencave Sociale kanë njoftuar fillimin e grevës pa afat. Vendimi u mor pas përfundimit të periudhës një javore që asambleja e pedagogëve ka vendosur ndaj qeverisë për të shprehur pozitivisht në lidhje me plotësimin e 5 kërkesave të tyre. Pedagogët kërkojnë shfuqizimin e ligjit për arsimin e lartë, të vendimeve të miratuara nga qeveria në dhjetor, si dhe mbështesin protestën e studentëve. Ata madje bëjnë thirrje edhe asambleve të pedagogëve të universiteteve të tjera publike të bashkojnë grevës së përgjithshme universitare. Qeveria flet për një panoram optimiste të ekonomisë dhe në veçanti të eksporteve. Në një takim që ka patur me fermerët në Berat, kryeministri tha se mbështetja për agroturizmin ka ndryshuar gjendjen në fshat. Ministria e Turizmit ka dhënë certifikatën e agroturizmit për subjektin e parë që ka plotësuar të gjitha kriteret e një strukture akomoduese, sipërfaqen e tokës dhe prodhimin e një produkti shqiptar. Pas një vitit punë, sot një projekt edhe një ide dhe një lehtësi që shkon drejt për drejt për ata që merren me agroturizëm është real. Vetë kryeministri, i cili shoqëruar nga ministrat Klosi e Çuçi, vizitoi këtë sipërmarrje familjare në Roshnicë së Beratit, thotë se e ardhmja e fshatit duhet të orientohet tek agroturizmi. Të bëjmë shmos si të përfshijmë edhe të rinjt në këtë proces. Thjesht shtëpinë tënde, duke e kthyer në një pikë mikpritje. $80,000 ne i kemi dhënë si bashkëfinancim për të bërë gjithë të transformimit të madh këtu, dhe jo si kredi, por dhurat. Sipas Ramës, me mbështetjen financiare që qeveria po i jep agroturizmit, fshati shqiptar, pavarësisht se çfarë akuzohet, ka ndryshuar. Foltore dhe gojtore të Tiranës, në fshatin shqiptar njerëzit janë duke vdekur për bukë. Sot në fshatin shqiptar punohet, kemi dyfishin e eksporteve që kemi pasur, kemi një ulje të importeve të ushqimit, që do të thotë se kemi rritet prodhimit vendas. Gjatë vizitës në Berat, Rama ka inspektuar i shoqëruar nga Ministria e Shëndetësisë, qendrën shëndetësore të Goriçanit,
që i është nështruar rikonstruktimit të plot si pjesë e programit kombëtar të rindërtimit të 300 fshatrave në të gjithë vendin. Lulzim Basha ka prezantuar para biznesit platformën ekonomike të Partisë Demokratike duke premtuar lehtësi të mëdha fiskale, por sipërmarrësit kanë kërkuar që Partia Demokratike të jetë e besueshme në paralajmërimet e saj. Lulzim Basha prezantoi përpara shoqatave të biznesit dhe sipërmarrësve 4 shtyllat e programit ekonomik të Partisë Demokratike, sipas të cilave tha se synohet dalja e vendit nga kriza e trefisht ku e ka futur qeveria. Tatimi shesht në nivelin 9% brenda 100 ditëve të para do të realizohet rritja e kufirit të regjistrimit për TVSH nga 2 milion lek gjiro vjetore në 14 milion lek, uljen e kontributit sigurimeve shoqërore nga rreth 24% në 18% për të vetëpunësuarit, ndërsa për të punësuarit në 9%. Taksa rama për karburantët për rreth 30 lek për litër do të shfuqizohet. Çmimi i energjisë për biznesin prodhues do të jetë 30 deri në 40% më i lirë se sot. Por biznesi i kërkoi prova besimi. Ne ende nuk e shohim opozitën si një alternativë mbështetëse të problematikave tona. Ne kemi disa problematika shumë të mprehta të cilat mund të jenë menjëherë iniciativa ligjore të opozitës, mund të jenë edhe fillesa e ngritjes së besimit. Ky dialog që sot po starton me këtë tryezë të jetë i qëndrueshëm, të jetë transparent dhe i besueshëm, por normalisht duhen dhe prova. Platformën ekonomike Basha e prezantoi edhe në Durrës, ku ndal për t'i dhënë një mesazh kryebashkiakut Dako dhe kryeministrit Rama. Dhe nga kjo ndërtesa juaj që pret të çlirohet shumë shpejt, le t'i jap këtë mesazh Edi Rama, largohu deri me datë 15, sepse me 16 populli do të shkojë nga karrige. Prokuroria arrestova gjyqtakon, për ndryshe me 16 prangat do t'ia vënë qytetarët. Hidrocentrali Skavicës do të ndërtohet nga shteti pas tentativës për ta dhënë me koncesion për kompanitë private. Është vendosur që do të jetë korporata elektroenergjitike ajo që do ta realizojë këtë vepër, të projektuar që në vitet 70. Pas dështimit të dhënies me koncesion, Hidrocentrali Skavicës do të ndërtohet nga korporata elektroenergjitike dhe do të prodhojë energji për konsumatorët fundor. Mësohet se Kesh ka nisur punën për të hartuar një projekt të ri fizibiliteti, i cili do të jap përfundimisht zgjidhjen nëse Skavica do të ndahet në 2 hece, Katundiri dhe Skavica, apo do të jetë një i vetëm me një fuqi më të madhe instalimi dhe prodhimi. Grupi konsulentëve ka nisur punën për të bërë vlerësimin e ndikimit social dhe mjedisor të kësaj vepre, e cila më pas do t'i hap rrugë ndërtimit të saj. Skavica ishte hidrocentrali i parë që parashikoi të ndërtohej në kaskadën e Drinit, pjesë 3 hidrocentraleve të tjerë mbi lumin Drin, Fierza, Komani dhe Vau Idejës. Projekti nisi që në vitet 70, por mbeti vetëm në letra. 5 vjet më parë ishin 2 kompani turke, Suzer dhe Nurol Holding, të cilat shprehën interes për ndërtimin e kësaj vepre, por pasi qeveria miratoi ofertën e pakërkuar dhe i shpërbleu kompanitë me bonus të pikëve në garë, 2 kompanitë u tërhoqën nga projekti. Nëse vepra do të ndërtohet, në vlerësimin e parë të studimit të fizibilitetit, kjo vepër kushton 350 milion euro, ndërsa mendohet të gjenerojë 650 milion kilowatore energji në vit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Shohim tani të tjera informacione. Ekonomia italiane po përjeton një goditje të dytë pas asaj që mori në vitin 2014. Shifrat e 3 mujorit të fundit të vitit të kaluar tregojnë rënje në të njëjtin nivel me periudhën e krizës së eurozonës. Italia u zhyt në recesion në 3 mujorin e fundit të vitit kaluar. Shifrat e Institutit Italian të Statistikave tregojnë se prodhimi i brendshëm bruto ra në minus 0,2%, 0,1% në nivelin e 3 mujorit pararendës. Recesioni për periudhën tetor-dhjetor 2018 arriti të njëjtin nivel të shënuar në 3 mujorin e dytë të 2014-s, kur ekonomia italiane vuante pasojat e krizës së rëndë të eurozonës. Por klima ekonomike është e pakrahasueshme me atë periudhë, ndërsa kryeministri Giuseppe Conte shpjegon arsyet. Stenteremo ancora
Analistët thonë se ekonomia do të vuaj pak në nisje të këtij viti. Kjo është për shkak të frenimeve edhe në ekonomitë e Kinës dhe Gjermanisë që po dëmtojnë eksportet italiane. Megjithatë, të gjithë treguesit flasin për një përmirësim në gjysmën e dytë. Një klimë e tillë ekonomike nuk e favorizon as pak koalicionin euroskeptik mes PSY-ve dhe Lega Nordit, me pretendimet e tyre elektorale për shtimin e shpenzimeve buxhetore për të rritur pensionet dhe ndihmat ekonomike për të varfrit. Koalicioni Salvini-Di Maio u tërhoq nga projekt buxheti i kushtueshëm i paraqitur në dhjetor, pas presionit fort të Brukselit që parashtroi rrezikun që Italia të bëhej shkak për një krizë të dytë të eurozonës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës të riqen nga traktati bërthamor i luftës së ftohtë me Rusin. Pakti firmosur me ish Bashkimin Sovjetik parashikonte se dy superfuqit nuk mund të zhvillonin armë bërthamore. Por sipas sekretarit të shtetit Mike Pompeo, Rusia e ka thyer disa herë traktatin duke pasuruar arsenalin bërthamor. Megjithatë, Washingtoni i lë 180 ditë kohë Moskës për të shpëtuar marrëveshjen e firmosur në vitin 1987 mes presidentëve Ronald Reagan dhe Mikhail Gorbachev. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëdhënimin e edicionet e radhës.